Ku me ta bo një pyetje, do më thonë, po ti ke me përgjigj në emën të Ilirit, Iliri ka me përgjigj në emrin tënd. Okej, të shohim sa po e njeh njëri tjetrin si dosta. Hajde, okej. Ajni? Ajni gati? Me cilin po shkojna me Ilirin? S'është problem. Okej. Tash unë kom, a kom përgjigjën e për këto? Pyetjen ta bëj ty, po përgjigjesh për këto. Si më përgjigjem? Për A, okej, flamurin. Unë jam ti, ti unë. Ë Sa e ka numrin e komës Flamuri? 52. Fali. E ko 40 e... E Veç pak se me false, me original. A të shkojna me original. 41. A është e vërtet? E, yes, është e vërtet. So, 42 e kam. A çto Pa po dihet, dyqysh. po pas ka po dhurat. Flamur? False në po tash. Okej. Sa ka numrin? 42. Jo, 42.5. Që s'besoni mujna edhe me... S'besoj datet e kështu. A me A ki po për fundi komën? Opa. Sa e ki? Ja, ma tesha? 42.5, e urë. Veç unë kesh mangat se kë. Që, 42.5. Si asë qëllove. Ka, me fakte. E, Kom qef me ko transparent, se Jo, jo po- që isha do.